qëllimi i krijimit të njeriut, pa dyshim që është të njohë krijuesin e ti sa tjetë gjallë në këtë jetë, ti bindet ati, ti besoj ati, edhe ta adhuroj atë gjatë gjithë jetës që do tjetë në këtë botë. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Vetëm ky fragment i ajetit i marrë nga një sure, mjafton që njeriu të kuptoj vetveten, mjafton që njeriu të kuptoj thelbin e ekzistencës së tij, mjafton të kuptoj thelbin e krijimit të tij. Nuk e kam krijuar njerëzit dhe gjindët, thot Allahu Teala, veç se të më njohin dhe të më adhurojnë mua.